Java e pare këti muaj ka nisur nxehtë. Temperaturat e larta kanë ndikuar ndjeshëm në rritjen e numrit të pacientëve të vegjël që janë drejtuar repartit të pediatrisë për të marrë shërbimin e duhur mjekësor. Mjekët pediatër tregojnë se gjatë këtyre ditëve shënuan një fluks i fëmijëve të moshave të ndryshme, të cilët janë paraqitur me çrregullime gastrointestinale dhe inflamacione të fytit dhe bajameve. Shefi i repartit të pediatrisë Fatmir Shahini sakson simptomat që paraqesin të vegjlit. Fluksi këto ditë të fundit ka filluar të rritet. Kjo është shoqëruar dhe me temperatura të larta ke fëmijët dhe ajo që është shqetësim për neve që korrespondon edhe me çrregullimet e sezonit, janë edhe çrregullimet gastrointestinale që shkojnë paralel me këtë. Pra temperaturat e larta dhe çrregullimet gastrointestinale. Po kështu është edhe një kontingjent tjetër sëmundjesh që nuk mund të them që është pakujdesi e tepruar, por është një problem që fëmijët duke u ekspozuar shumë në diell si dhe rasti që sapo pam, ose përdorimi pa kriteri disa ushqimeve tashmë jo të mbrojtura, qoftë akulloreve, qoftë disa pijeve që përdoren ke fëmijët, këto kanë sjellë çrregullime të tjera, një lloj shqetësimi si dhe probleme të inflamacioneve të rrugëve respiratore, si përmes siç janë inflamacionet të fytit apo së bajameve. Bluzat e bardha këshillojnë prindrit që të mos i ekspozojnë shumë në diell fëmijët dhe t'i bëjnë shpesh banja me ujë. Prindrit rreth parë të jenë më të kujdesshëm në disa probleme. E para të mos e ekspozojnë shumë fëmijët në diell, mos i temperatura kanë lartë, ato më të majnë në shtëpi, në hije, të mos i lënë të lozin shumë, mos i lënë të dërsisin shumë dhe her pas here këto fëmijë mundet që sipas grupmoshës së tyre edhe të bëjnë banjo të pjesme ose parciale, si quajmë ne, fytyrë, duar, kam, pse dhe jo të plota. E dyta, të japin shumë lëndje fëmijëve, është koha, por jo lëndje në ato të qanë që rrinë të kompostuara, kryesisht lëndje të freskta, ujë, lëndje frutash, të zjera dhe pasaj të ftohta, ose lëndje dhe të shtrydhura dhe këto përsëri të tretura në ujë, pra në raportet të caktuara në ujë, në 2-1 ose 3-1 raporti frut-ujë. E treta do të kemi parasysh në disa produkte ushqimore që të mos lihen për kohë të gjatë në frigorifer dhe të konsumohen nga fëmijët, sepse fëmijët janë delikat edhe me njerë kur pësojnë që regullime gastrointestinale, ajo që në e quemi intolerancë ushqimore, ose edhe tipit helmimit që mund pësojnë fëmijët nga këto ushqimet caktuara. Ajo që është kryesore në qofë se familjarët konstatojnë që regullime pas 24 orëshit parë, dhe fëmijët e tyre po i shohin që nuk po e rimarin veten, atëherë gjëja më kryesore, më domosdoshme, që e përsërisim, e përsërisim, e përsërisim, të kontaktojmë mjekun e familjes, është mjeku bazë, i cili e orienton familjarët për gjithçka. Mjeku ka theksuar edhe kujdesin që duhet pasur tek ushqimi, duke i dhënë përparësi përdorimit të lëngjeve të fresta. Gjatë stinës së nxehtë vjen të re një numër në rritje i fëmijëve që kërkojnë të marrin shërbim mjekësor, saktësojnë specialistët e fushës.